Antarësia zyrës për tri kërkon urgjentisht lirimin ambienteve ku zyra për tri zhvillonte aktivitetet e tyre që tani mbahen penga Partia Demokratike Shqiptare. Për zhvillimin e aktiviteteve në të mirë të trinve preshevar, zyrës për tri i nevojitin ambientet e saja, ku tani pa drejtësish ato ambiente, militantët e PDSH-s zhvillojnë aktivitete për interesat të veta personale dhe në dëm të qytetarve. Thot kështu në komunikatën për media, antari zyrës për tri, Granit Bilali. Ne si antarësia zyrës për tri kërkojmë urgjentisht lirimin ambienteve ku zyra për tri zhvillon aktivitetet e tyre i që tani mbahet peng nga Partia Demokratike Shqiptare. Për zhvillimin aktiviteteve në të mirë të trinjve preshevar zyrës për tri i nevojiten ambientet e saja, ku tani padrejtësisht në ato ambiente militantët e Partisë Demokratike Shqiptare zhvillojnë aktivitete për interesat veta personale dhe në dëm të qytetarëve. Në kohën kur Partia për Veprim Demokratik ishin pushtet, edhe ata kërkonin lirimin e zyrës për trin të uzurpuar nga ana Partisë Demokratike Shqiptare, por tani qëndrimi tyre për këtë çështje ka ndryshuar, e më smirin e tregon veprimi kryetarit të Këshillit Nacional Shqiptar, ku në zyrën e uzurpuar dhurojnë mirënjohje dhe uzurpuesit shkelin rinin preshevare. Ju lutemi të gjithë antarësisë së Partisë Demokratike Shqiptare që të marrin qëndrim në të mirë të trinve, të lirojnë ambientet e zyrës për të rinë që t'i zhvillojnë denësisht aktivitetet e tyre, thuhet kështu në deklaratën për media të antarit të zyrës për të rinë Granit Bilali.